Zeidul Hayri Ti ke dy cilësi, të cilat i do Allahu Gjelesha në dhe i dërguar i ti, durimin dhe shpirt madhësin. Mohamedi a.s. Njerëzit janë me karakterit të ndryshme. Ata që ishin më të zgjedhurit në kohën e ignorancës, janë më të zgjedhurit edhe në islam. Ja po të cilim dy pami të një sahabi fisnik. E para përshkruan vazhdimësin e ignorancës, ndërsa e dyta përshkruan butësin e islamit. Ky sahibi është Zeidul Hail, Zeidi i kuajve, si që quanin edhe njerëzit në kohën i njërancës dhe Zeidul Hajr, Zeidi i mjërsis. Ashtu si që quaj ti dhe pegamberi a.s. pas kalimit të ti në fen islame. Pamjën e parë e gjemë në libret e litërsis, në të cilat shkruhet. Shejbaniu trasmeton nga një plak i fisit të Benjamir i cili kishtë të thënë. Ishte një vit i thatë, të cilët u dogjën të lashtat e ngordhën shtazët, dhe një njëri i prej nesh me tër familjen e vet shkojnë në El Hire. El Hire, qytet në Irak ndërmjet Nexhefit dhe Kufës. I la aty dhe u tha: "Pritni këtu derisa të kthehem përsëri." Pastaj u betua se nuk do të kthehet derisa të bëhet i pasur apo të vdes. Mori pak ushqim me vete dhe u udhëtoi tër ditën derisa ranata para ti gjeti një tend, a të cilës ishte një gomar i lodhur dhe tha me vete. Kjo është plaçka e parë. Unë isë të drejtim të ti, filloj të azjith dhe kur deshi të hipë mbi të dy gjoj një zë duke thirur. Lëra atë e shpëtoj e vetë vetën. E la gomarin dhe shkoj. Pas u dhëtoj 7 ditë reshtë deri në një vënd pushimi për dhe E aty afer ishte një tend e madhe me një kupoll për lëkure, e cila jep të shenjë për pasuri dhe begati, dhe njeri u tha me vete. Në këtë vend pa tjetër do të ketë dheve, edhe në këtë tend, pa tjetër duhet të ketë Pas te ju dretua tendës pak para përndimit e djelit, dhe në të gjithi një plak të lodhur, ullë pra pa ti, e plaku nuk e hetoj fare. Nuk aloj shumë ko dhe përndoj djeli, e aty e arriti një kalorës i fuqishëm, hipur në një kalë të lartë, dhe rëthtishin dy robër që shkonin në të majtë dhe në të djathë, dhe me të, afër 100 deve, të cilave u printe një deve e madhe. Atyra deveja e madhe dhe rreth saj ran të tjerat. Emile këtë e tha kalor si njërit për robërve të vetë, duke i dhenë shenjë për njërën nga dhevet e majme, dhe i e pitë pi qumë shtë plakut. A i e molje të, dhe i sa unë bushena, ju ofrua para duarve të plakut edhe u lërgua pak. Plaku piu një glënk, apo dy e pasta i A deri ju afrova plaku të fshetasi, ja mora enën edhe piva tërqumë e mbetur. Robi u këthye, e mori enën dhe tha, o zotri u im, plaku e piu të tërqumë shtinë, kalorë si u gëzua përse te përmi dhe tha, mile dhe këta, duke i dhenë shenjë për një devet tjetër, përse ri e la enën para duarve të plakut. Robi e zbatoj urdhërin e zotri u të vetë, plaku piu përse ri një glëngë dhe e la. Unë mora dhe piva gjysmë në qumështitë, Nuk desha ta pije të tërin që të mos ngjallja dyshimin te Kalorsi. Pas kësaj Kalorsi urdhëroi Robin tjetër që të prej një dele. Kalorsi u qua vetë, ja pjeku dele më plakut dhe u shiu me duar e veta deri sa ju ngop. Dhe atër nisi të haja i dhe dy robërit e ti. Nuk kaloi shumë kohë dhe të gjithë shkuan të flejnë në për shtretë rritë të tyre dhe i zuri një gjumë i thalë. Atër u drejtova të kdeveja kryesore, e zida, e hipa dhe pasaj u nisën edhe dhe, dhe vetë të tjera, dhe kështu vazhdova udhëtimin në tërë natën. Kur gojë më njësi, shikova në të gjitha anët dhe nuk vërejta se më përcil të kush. Kështu vazhdova dërsa u erdhë me zdita. Nuk kaloj shumë kohë dhe posa u ktheva anash, pash diçka që i përngjante shqiponjës, apo një shpendit madhë. Kura frua pran me e vërejta se a i, ishte një kalorës hipur në kalin e ti, dhe vazhdojnë të të vinte nga unë, Derisa më në fund vërejta sa i ishte kalorësi që kërkonte devet e ti. Atër e lidha dhe ven, në zora një shigjet prej e strajcës, edhe vura në harkë. Devet i lash pran meje, kalorësi që ndron të largë meje dhe më tha, zidhe frerin e deves, unë e këthe dha. Asë e si, ka di që kam lënë disa gratë uritura në e lihire, dhe jam betuar se do të këthejmë të kata vetëm të kur grumbulloj pasuri ose i vdekur. A i më tha, Atëherë ti je i vdekur, zgjidhe frerin e devës. Unë ja ktheva, nuk do ta zgjidhi. E përsëri më tha, medet për ty ti je i mashtruar. Pastaj tha, më trego lidhjen e devës. Nyjet ishin 3. Pastaj më pyeti se në cilin prej nyjeve dëshiron të të hiqë të shigjetën. E dha shenjë në të mesmen. E u dha shigjetën dhe, dhe ja qelloi asaj sikur të kishte lidhur me dorën e vet. Pastaj qelloi të dytën edhe të tretën. Atëherë nuk më mbeti tjetër vetëm ta kthej shigjetën në strajcën time dhe qëndrova para ti i dorzuar. U ofrua pranë meje, e mori shpatën edhe harkun tim dhe tha: "Hi pas meje." Hi pa pas ti dhe më tha: "Çfarë mendon se do të bëjmë me ty?" Ju përgjigja: "Mendoj më të keqen." Më pyeti: "Përse?" Ju përgjigja: "Për atë që bëra ndaj teje." mundin që shkaktova dhe më në fund Allahu ta mundsoi të më kapësh. Atëherë më tha: A me ndonë se do të cilëm kesh në dajtej kur ti e a i që shëqirove mo hel-helin, e ka fjallën për bëbaj në vetë, në pirin në dhe ushqimin e ti dhe fjete me të atë natë? Po sa dë gjova emrin e mu hel-helit, i thash, ti e zej dul më tha po unë jam, i thash, si lu mirë nda i ropi tëndë, më tha, mosu me rakos për këtë, dhe më mori deri në vendin e ti dhe thaë, Betojmë në Allahun se sikur të ishin të miet këto devet, të gjitha do t'i jepja ty. Për ato janë të njerëz prej motrave të mia. Rri me mua disa ditë, sepse së se shpeti kam ndërmend të ndërmar një sulm e ndoshta do të plaçkis diçka. Nuk kaluan as 3 ditë e ai sulmoi fisin Benu Humer, dhe plaçkiti mbi 100 deve e të gjitha mi falin mua. Po ashtu me mua dërgoj disa njerëz të ti, që të më mbrojnë nga çdo sulm eventual derisa të arrij në El Hire. Ky është e personaliteti i Zeidul Hajrit në kohën e ignorancës, ndërsa për personalitetin e tij në Islam na rrëfejnë librat e historisë të cilat thonë. Po sa i arritën lajmet e pejgamberit alayhis salam Zeidul Hajrit, ai u ndal dhe i studioi disa nga parimet në të cilat thërrisi ai. E përgatiti karvanin e tij dhe i ftoi disa nga të parët e popullit të, të vet që të vizitonin Yathribin, dhe të takohen me pejgamberin e lejtë Me të unis një delegacion i madhë pre fisit taj, në mesin e të cilve ishin Zuru i bën Sedusi, Malik i bën Gjuberi, Amir i bën Gjuveni dhe shumë të tjerë. Kur rritën në Medine, unisën në drejtim të gjamis së pejgamberit e lejtë dhe lidhën dhe vetë të tyre të dera e gjamis. Në momentin a rritës të tyre, pejgamberi e lejtë ishte duke u folur muslimanve nga mimberi i tij. Atyre u pëlqen fjalet e tij. U habitën nga përqendrimi i madh i muslimanëve dhe ndikimi i fjalës së tij në mendjet dhe zemrat e tyre. Kur pejgamberi alayhis salam vëreti praninë e tyre, ju drejtua muslimanëve me këto fjalë: Un jam më i mirë për ju se sa deveja e zez në të cilën ju adhuroni. e adhuroni. Fjalët e pejgamberit alayhis salam ndikuan në mënyrë të ndryshme tek Zeidul Hayli dhe tek ata që ishin me të. Disa prej tyre ju përgjigjen të vërtetës edhe pranuan atë e disa të tjerë nuk ju përgjigjen edhe u të në krye lartë. Një grup fitoj gjenetin e grupi tjetër, meritoj gjenemin. Zuru i bun sedusi, kure papi gamberin e lej selam në atë pozit të lartë dhe shikimet dhe zemrat e besimtarve të drejtuar ka aji, ju në gjallë zilia në shpirt kurse zemrën e ka ploj frika. Pasta ju drejtua tyre që ishin me të dhe u tha, unë po sho parame i një njëri që e pas ka përfituar zemrat e arabve, por unë nuk lejoj që ajtë përfitoj edhe zemrën time. Pas të unë në dretim të shamit, i qeti flokët edhe kaloj në kryshtërizm. Ndërsa Zeidi dhe të tjere të patë një qëndrim krejtësisht tjetër, po sa e përfundoj pe gamberja lejtë selam hytë bënë Zeidul Hajli unë grit në mesin e muslimande. Kishte një pamjë shumë të bukur, një sielje shumë të bukur dhe ishte shumë i gjatë. Sa që, kur i shqipur në kalë, këmbët i prekni në tokë, si kur të kishipur mbi një gomarë qëndroi në shtatin e tij të hedhur, e lëshoi zërin e tij të lartë dhe të gjatë e tha: O Muhammed, dëshmoj se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se ti je i dërguari i Tij. Atëherë pejgamberi alayhis salam u nis drejt tij dhe e pyeti: Kush je ti? Ai u përgjigj: Un jam Zeidul Hal ibn Muhelheli. Pejgamberi alayhis salam atëherë ia ja ktheu: Jo, tani je tutje, je Zeidul Hayr. Zeidi i mirësisë, e jo Zeidul Hail, Zeidi kuajve. Falënderimi i qoftë Allahut i cili të solli këtu për luginave e maleve të tua dhe të zbuti zemrën për islamin. Pas këti momenti, a ju bëjnë njërën me emrin Zeydul Hajrë. Pegamberi a.s. Pas të e shkoj me të në e vetë dhe me të ishtë Omer i bën hatabi dhe një grupi sahabëve. Kur arritë në shtëpi, Pegamberi a.s. një ofroj Zeydit një mbështetës por ati e erdi keqë të mbështetet në pranit të pegamberit a lejë silam dhe jaktheu. E kështu vazhduan të jakthe njëri tjetëri të mbështetet se në tri herë, kur të gjithë ullën në përvendet e tyre, pegamberi a lejë i tha Zeidul Hajrit. O Zeid, s'ka ndodhur që njëri të më përshkrua dikë e kur më është dhënë në rastit a shoa I kam vërrejtur se nuk ka qenë ashtu si që më kam përshkruar, përveç teje dhe përshkrimit tëndë. Pas ta tha, o zejt, ti ke dy cilësi të cilat i do Allahu dhe i dërguari i tij. Zeidi pyeti: Cilët janë ato, i dërguari i Allahut? Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: Durimi dhe shpirtmatësinë tënde. Zeidi atë i tha: Falënderimi i qoftë Allahut edhe të dërguarit e ti, i cili bëri të kun ato cilësi që i do Allahu dhe i dërguari i tij. Pastaj u dretua nga pejgamberi alayhis salam dhe tha: O i dërguari i Allahut, më jep 300 kalorës edhe do t'i sulmoj ata atje ku janë strehuar në perandorinë romake dhe do t'i mund. Pegamberi e lesila me madhëroj këta spirat të zedit dhe tha, Zotit ruajt t'ju o zed, sa njeri i mirë që je. Së bashku me zedi e pranojnë fen islamet të gjithë njerëzit e fisit të ti. Kur zedi deshi të kthej së bashku me njerëzit e fisit të ti në shtëpinë e tyre në neqd, atë e përcoli pegamberi e lesila dhe tha, sa njeri i mirë është ky. Sa i madh do të jetë kontributi i tij si ku të shpëtoj nga së mundje e Medines. Në atë kone Medine ishë përhapur një së mundje në gjitëse, po sa u largua prej saj, zë Hajri u riu së Po sa e hetoj këtë, a ju tha shokve që ishi në për e ti, më largoni prej vendit të kajsit, sëpse ne kemi qenë në armisime ta në kohën e një rancës. Betohëm në Allahun, se nuk do të luftoj, asë një njeri dhe i sa të takohën me kryu e sin tim. Zajdul Hajri, e vazhdoj u e ti në drejtim të shtëpive të fisit të ti në nejgjt, edhe pse dhimbjet e së mundi sa vini në shtoheshin pas gjdo qasti. Kishtë një dëshirë të vetme, të takoj me popullin e vetë dhe ata të pranonin fen islame para ti. Kështu a i vazhdoj të bëj gara me vdekjen, mirë po më në fund ajo e mundi. Nuk kaloj shumë kohë dhe a i vdishë në mes të rrugës, pre kohës kura i kishë pranuar fen islame, ishte një kohë të i të gjatë të cilës nuk kishë bërë asë një mëkat.